Ministria e Drejtësisë Albulina Haxhiu deklaron se qendrat për punë sociale po vazhdojnë të punojnë me formate të stërvjetruara të para dy dekadave. Sipas saj, shërbimet sociale po ofrohen pa u përshtatur me legjislacionin e miratuar ndër vite e as rrethanat. Ajo është zotuar që do të ketë reformë në këto qendra, ani pse ka rezerva nga QPS. Që nga janari i këtij viti, Ministria e Drejtësisë ka marrë përsipër shërbimet sociale, ku është bërë një analizë e gjendjes së qendrave për punë sociale. Ministri Albulena Haxhiu deklaron se të njëjtat po vazhdojnë të punojnë me formatet e para 20 vitesh. Ne kemi pasur diskutime në raport me mënyrën se si bëhen këto planet individuale dhe planet e përgjithshme për trajtimin e një personi i cili, si më thon, merr shërbime qoftë nga qendra për punë sociale apo që është i streguar në strehimore. Dhe sidomos në një rast të fundit, të cilin e kemi pasur dhe kemi ndjekur me shqetësim, është rasti i 11 vjeçarës, ne kemi diskutuar për gjithë dosjen në kuptim të marrjes se cilat janë shërbimet që i ka marrë në këtë rast fëmia, viktima. Dhe kur kemi parë këtë dosje, ne kemi hasur në formate të stërvjetruara me anë të secilave punohet ende. Pra, keni parasysh që para 20 viteve pra, janë disa forma me cilat ende punojnë qendrat për punë sociale. Pra, pa ja përshtatur fare as legislacioni që është miratuar ndër vite, as rrethanave, dhe unë kam ngritur me shqetësim këtë çështje dhe tani kemi marrë përsipër që kjo të ndryshohet në kuptimin që edhe të përshtatet me rrethanat, por pse jo edhe me legislacionin që është në fuqi. Haxhiu thekson se do të jetë sfiduese reforma në këto qendra me që ka rezerva nga disa komuna. Unë e di që reforma në qendrat për punë sociale mund të jetë shumë sfiduese, sepse për zakoni kemi vullnetin për ta adresuar, në anën tjetër ka, si më thon, rezerva nga disa prej komunave, sepse nuk konsiderojnë rëndësinë që kanë qendrat për punë sociale, por me që tani, do më thonë, ne kemi marrë për sipër, ne do të vazhdojmë reformat dhe do të adresojmë të gjitha problemet me cilat jemi balafaqu. Kosova Pres ka tentuar të marrë përgjigje nga qendra për punë sociale në Prishtinë e Tiranës, por nuk kanë dhënë përgjigje në lidhje me këtë. Ndërkaq drejtori i qendrës për punë sociale në Gjakov, Dervish Tahiri, thotë se janë të hapur për çfarë do avancimi, pavarësisht se nuk janë të kënaqur me trajtimin nga institucionet. Çfarë do avancimi që eventualisht mund të parashojnë nga ekipe profesionale, cilat kishin me ndiku me ngrit kapacitetin dhe produktivitetin e zyrtarëve të shërbime për të përfitu një uri, sa ma të shumë ta edhe më të mija në për interes. Me nënë shërbim të qytetarëve kishë me qeni mirësarë dhe me gjitha ta nuk të di se qëfar misioni kanë, qëfar formë dojnë një qasë kësaj probleme, këty kësaj pune, por një gjatë e di si zyrtarët e shërbime sociale janë në një situatë të për jo të mirë, nuk janë pozicion, nuk vlerësohen si zyrtarë profesional, edhe pse në përpujësin gjitha legislacionet figurojnë që janë zyrtarë profesional të fusht dhe të kategorizime parë shtu i ligjit pagav janë dëmtu, nuk kanë nëjë vlerësim. Ndërkaq, Besarta Breznica nga Rrjeti i Grave të Kosovës thotë se procedurat standarde të veprimit nuk mund të ndryshohen pa u miratuar ligji për mbrojtje nga dhuna në familje. Procedura standarde të veprimit nuk mund të ndryshu pa u miratuar ligji për mbrojtje nga dhuna në familje. Në momentin që ky ligj miratohet, padyshim që edhe procedurat duhet të ndryshojnë konform këtij ligji dhe konform Kodit Penal të Republikës së Kosovës dhe ligjeve të tjera që Kosova ka në fuqi. Përderisa kanë kaluar afër 10 vite që kur as ligji për mbrojtje nga dhuna në familje nuk është ndryshu, as procedura standarde të veprimit, pa dyshim që dokumentet e tjera për cilë se që institucionet tona përpilojnë për viktima do të jenë shablone dhe ndoshta nuk do t'ju afrohen standardeve për trajtimin e mirë edhe të menjëhershëm të dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore. Breznica shton se dështimi më i madh në trajtimin e rasteve të dhunës në bazë gjinore është koordinimi në mes të institucioneve. Jeti i grave të Kosovës në praktikë që ka shasi dështim për trajtim të rasteve të dhunës në bazë gjinore është koordinimi në mes institucioneve. Kjo është një prej dështimeve të ma shumë ti që ne kemi mujtë me pa në teren. Do me thonë, institucionet tona dështojnë qysh me informu viktimën për të drejtat e saj, dështojnë me bo vlerësim të rrezikut, dështojnë me bo plane afatgjate rehabilituese dhe reintegruese për viktimat e dhunës në familje dhe edhe viktimave të tjera të rasteve të dhunës në baza gjinore. Institucionet i çdo është
me zinxhirin institucional i tënë i dosh me funksionu më mirë në mes vete, në mënyrë që krejt institucionet të japin një përgjigje të menjëhershme dhe të duhur për të gjitha viktimat e dhunës në bazë vagjinore. Në mbledhjen e grupit ndërministror kundër dhunës në familje pas dhunimit të 11 vjeçares Brenda Selhimores, është ngritur shqetësimi për trajtimin dhe plotësimin shabllon të gjitha dokumenteve në rastet që trajtohen. Aty është thënë se ky format i dokumenteve nuk është përditësuar asnjëherë që nga viti 2003.